Dhe për të folur më tej për situatës së pandemisë në vend, do të lidhemi tani drejt për së drejti me mjekun internist, zotin Gerald Kola. Përshëndetje. Mirë se erdhe sërish. Përshëndetje. Faleminderit. Si e shikoni deri më tani procesin e vaksinimit në Shqipëri? Procesi i vaksinimit besoj që është duke shkuar mirë, nuk besoj që ka pasur probleme. Qendrat shëndetësore kanë qenë me çka më dëgjuar, unë nuk është se jam marrë shumë me shërbimin parsor, por kam dëgjuar që qendrat e vaksinimit, ai që ka dëshirë të vaksinohet, janë të gatshme. Edhe në qendra shëndetësore, kam shtypjen që është edhe në qendër në shesh ajo, ato stentat ku tëndat që vaksinohet, kështu që kush do të vaksinohet, besoj që e gjen mundësin në Shqipëri, nuk besoj që i ka munguar njeriu vaksina në Shqipëri. Përse mendoni se ka ende skepticizëm në lidhje me vaksinën? Skepticizëm, po, është ideja që kur filloi virusi, filloi skepticizmi, rrjedha që morën gjërat, shpejtësia, ne në historia njerëzore nuk ishte mësuar ndonjëherë që ti bënde kaq shpejt gjëra në mjekësi, që ilaçet, medikamentet apo dhe vaksinat i kishin kaluar provat kaq shpejt, aq më tepër që për këtë vaksinën e koronavirusit u përdorën teknologji që u hollën si të reja, po ndërkohë nuk janë të reja, ato janë teknologji që kanë mbi 30 vjetë që studiohen edhe që përpishen të marrin lishencën për të aplikuar, por që fakti është që lishencën e aplikimit e kanë marrë vetëm për hatër të Covidit dhe për gjendjes emergjente, se ka koha më përpara këto që janë marrë në vaksinat me RNA në mesajere, që uëtë se shof shumë që duan ta përkthejnë në për rjetë sociale dhe thonë RNA e dërguar, po është në Shqipë është RNA mesajere, kështu që ideja është skepticizmi këtu ka lindur, që nga virusi vetë, jo është i shpikur, jo është i hedhur, jo kjo, jo ajo, historia e Kinës, o bëshëja pati probleme që në fillimet e saj, dhe unë mendoj që është totalisht si të thuash një handikap jo bëshës kjo që vim të gjithë këtu që jo po nuk është pandemia akoma, jo po është kështu, jo po edhe pasaj njerëzit fillojnë, është ja i fitili barotit që ja vë dikush flagrën edhe fillojnë mere dhe rritet si zjarri. Edhe kjo është e gjitha, ky është skepticizmi, nuk besoj që duhet ketë ndonjë skepticizm me baza. A mund të themi që jemi në prag të një valet katërt? Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj se këto valet u bën legjend tani edhe gjithë pretendojnë val. Ka pasur raste, sidomos duke qenë edhe vjeshta, gjithmonë kemi pasur raste, situata është pak më e rënduar se para 2-3 vjetësh, por është më e lehtë se para një viti. Kështu që duam ta quajmë val. Tani, nëse do më zbatojmë parimin e relativitetit, varet këtë do quajmë val, sa qa përqindje e popullsisë duhet prekur që ne të pretendojmë që është val. Por, ajo qka ne shofim rreth e përqar, rreth ambientit ku punojmë, rreth njerëzve që njohim, nuk po ndihem ndo një val. Ka një numër, si të thuash që të prekur, por unë mendoj personalisht që nuk është val akoma, mba se do bëhet, nuk e di, por aktualisht nuk është situatë për të shqetësuar, edhe unë pacientët e mi që kam që me këto shenjat e përgjithshme të gastroenteriteve që të gjithë po pretendojnë që është delta, kemi pasur shumë pacient me barket vjella, temperaturë, dhimbje koke, dhimbje trupi, që mund t'i pranojmë ose mund t'i quajmë edhe si korona, por që është pa që nuk janë edhe, janë raste që po e menaxhojnë dhe po e përballojnë mirë trupat, si të vaksinuarit edhe të pavaksinuarit. A mendoni se vetëm zgjidhje për të dalë nga kjo pandemi do të jetë vaksinimi? Vaksinimi është një komponent kyç në sëmundjet infektive, kjo është të paktën e gati 100 vjet që e aplikojmë vaksinimin si teknik mbrojtëse, si thua,
Por që gjithsesi gjëra të ndarë me thik nuk ka, gjëra që të thuash të prera apo shiko se unë garantoj për këtë ose unë mendoj që vë emrin tim përpara kësaj gjëje dhe garantoj me emrin tim. Nuk besoj që kam dikush që të thotë për këtë gjë. Është aq më tepër që është krijuar kjo amullia e përgjithshme tani që çdo njeri thot opinionin e vet, por që mendoj që për situatat e riskuara, për moshat e treta, për personat që nuk e kanë kaluar, duhet do ishte mirë që ta konsideronin vaksinimin domthonë si diçka pozitive. Pastaj për kategoritë e tjera të shëndosha, ata që e kanë kaluar në njërë, ngelet në një fazë tjetër, pastaj besoj bisedimi ose duhet lënë edhe pak se është bërë problematik kjo që nxiten njerëzit detyrohen kur e detyron dikë në vetë në psikologjinë e tij njeriu do mendoj që ka diçka që shkon se ndryshe nuk do më detyronin edhe do filloj të provoj ato mekanizmat mbrojtës duke qenë edhe skepticizmi edhe kjo që po i ngusin njerëzit është krijuar një situatë aq kaotike sa unë mbaj mend para ca muajsh kur s'kishte vaksina që njerëzit luteshin të vaksinoheshin. Ndërsa tani që po bëhet me detyrim nuk do të vaksinohet njeri. Kështu që se di, është pak situatë shumë tense, shumë e nderë. Por që gjithsesi vaksinimi është diçka për të marrë në konsiderat. Po përsa i përket fëmijëve, si paraqitet gjendja e fëmijëve, sa të rrezikuar janë ata qoftë nga Covidi, qoftë nga infeksionet e tjera? Fëmijët. E ideja e fëmijët kanë mira vjet që përballojnë më së miri, janë, si thuash, fasha e popullatës që kanë imunitetin më të mirë të mundshëm. Qoftë që kanë kur janë të vegjël të trashëguar nga nëna, qoftë që janë në fazë rritje, kanë një metabolizëm të përkryer, nuk kanë filluar akoma ndikimi i toksinave të jashtme, i elementeve stresante në thetar, kështu që metabolizmi i tyre është në gjendje perfekte. Madje edhe vetë statistikat e pandemisë e treguan që u prek një numër të mërsisht i vogël fëmijësh dhe ai numër të mërsisht i vogël fëmijësh që u prek nga virusi nuk shfaqën simptoma të mëdha, do më ne kaluan edhe pas simptoma fare, po maksimumi një grip i lehtë. Kështu që të pretendosh për fëmijët është diçka që duhet parë 1, 2 edhe 5 herë, mendoj unë. Duhet rikthyer në mendje. Mendoj që fëmijët do kanë ato fazat e veta dhe do e përballojnë jashtëzakonisht mirë çdo lloj situate. A ka njerëz që paraqiten me viroza të tjera të stinës gjatë kësaj periudhe dhe nëse po, çfarë simptomash paraqesin? Njerëz ka virozat. Ka besoj që nga marsi 2020-s që kur një personeli mjekësor i përmend një viroz, automatikisht i shkon mendja Covid. Nuk është domone u bë 2 vjet që i kemi harruar virozat e tjera. Që mënyra që ti vërtetoj më është Covid, është viroz tjetër, nuk kemi. Kështu që a priori ne jemi po e trajtojmë si viroz, ose kam përshtypje që është edhe pak në këndvështrimin personal të mjekut. Nëse mjeku është, se kjo është bërë pun tifozliku, nëse mjeku është tifoz i Covidit, që gjitha rastet e virozave janë Covid, do e quaj çdo rast viroz dhe Covid. Nëse mjeku është pak nga kjo ana tjetër, që mund të anoj dhe pak nga këta skeptikët e virusit, do t'i quaj që shumicën e rasteve janë thjesht viroza. Dhe shumë pak do t'i lëri rast virusit ose vetëm në momentin që është e vërtetuar me tampon. Se unë po shoh që po bëhen të mërsisht pak tampone, nuk e di, edhe në përqendra shëndetësore vijnë njerëz që ka pas probleme, thonë, jo nuk i bëjnë, nuk e di. Se praktikisht çdo njeriu, nëse do ecim me rregull edhe me sistem, çdo njeriu që pretendohet që ka viroz, shenja bark, të vjella, dhimbje koke, këputje trupi, temperaturë, automatikisht në kohën që jemi duhet përjashtohet virusi, Covidi domo. Jo. Kështu që duhet të bëhet tampon praktikisht. Do të thonë ta trajtojmë thjesht si një viroz të stinës. Mendoj që po deri në momentin që nuk agravohen ose nuk ka probleme të bilanceve biokimike. Pikërisht, kur është ai moment që ne duhet të shqetësohemi dhe t'i drejtohemi mjekëve?
diarrea e thellë, të vjellat e thella, që kalojnë në dehidrim, se unë diarre 1, 2, 3 herë gjatë ditës, është përballohet edhe nga trupi normalisht. Temperaturat e larta që zgjasin shumë, ulja e oksigenimit, nëse fillon të bjeri në 95%, por duhet të bëj një parantez të vogël se shoh shumë që janë nga ato oksimetrat kinez që nuk e di ku i kanë marrë dhe njerëzit shtyhen se janë lirë dhe ashtu. Ju lutem, bëj një thirrje gjithë publikut. Nëse pretendoni që do bëni matje me oksimetër në shtëpi me atë që vjet në gisht, ju lutem merreni firmë, merreni kompani të njohur që prodhon aparatura mjekësore. Jo kinezërira që shiten në AliExpress edhe më the thash, sepse do ju çojnë në këtë në një situash në një situatë jo komforte. Zoti Kola, ju falenderoj për komunikimin e drejt për drejt dhe për të gjitha informacionet që ndatë me ne. Faleminderit. Faleminderit e ju, gjithë të mirat.